Përshëndetje djema vojza, mirë se vini në kanalin tem. Unë jam Diloni, shqipët e mia, shqipët e mia, sot e rikthyme në video tjetër. Sot, shqipët e mia, jena rikthy me një loj tjetër me Roblox, në një horror, shqipët e mia. Unë jam Diloni, shqipët e mia, si gjithmonë, i pandalshmi, pa video, me video, edhe këtu jam, shqipët e mia, me Avdion. Hello, Avdi. O, përshëndetje Dilan, na ka një edhe fansa që të s'po na lujnë rahat, po kësa herë na vje keq, po veç unë edhe Diloni kena me lujt, hec, bro. Okej, veç pak. Okej, shqipët e mia, që ku kthy me Avdion. Hajde Dilan, po shpejt, Okej. Hajde, Avdi, ku je, Avdi? Hajde më shpejt, Avdi. Më shpejt. Okej, okej, shqipët e mia, që këtu jam me Avdion, se në na fund të s'po na lojnë. Okej. Ja, po mira me fansa, po na vjen keq amo herën tjetër. Po dhe herën tjetër, shqipët e mia, respekt për fund të thotë që na duin neve. Night shift. Nota e parë, shqipët e mia. Po. Okej. Hajde, Avdi, këna me punu si pizzaman, Avdi pizzameni, shqipët e mia. Që është kështë Avdi pizzameni? Atlesit pays the bills. Po, ja une këtu, shqipe, pizzaman jam bashkë me Dilonin. Lobby. Blocks Place, Blocks Place, nejse, s'u ne lezova shafa, po, që tu ke. Blocks Place, first take the customer order right when they arrive, second grab the correct pizza from the freezer, okay. Okej, Bla, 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 si se s'podina. Kjo gjë s'kuptum. Okej, po thot shiftin me anis, okej. Sausage pizza. Edhe kallzoni, shqipët e mia, në komente ap ju pëlqen logoja e jem edhe e Dilonit. Të ka i kanalli tjetër, shqipët e mia. Jo të ky kanal, se ky Diloni Blacks. Ti e pas ke bo atonën anej te kanali i madh, po, tash pe di. Shko të dy bavde, ajtë e kuptu. Një order for the correct pizza, do të me marrë një pizza pi frizit të ndokët edhe mja japën. Lema, Avde, sa su pes. E më Avdia. Që qëto? Do të ndokët mja dhe, Shtëne që aty. Okej, herën të. Okej, tani Avdi tema, okej. Inshallah e han, Avdi. Mos me hongër. E shimi na, shqipët e mia. E shimi, mojnë e merë në ftyrën. Ho, të bof mirë. Jepja, jepja, që. Të Avdi e keni bot keqe. O ta kojsha. I'm Am I saying things? I thought I saw someone standing in the drive-thru. Hey. Okej, veç pak, shqipët, të arriti pak këto. Okej. Tema mu qëto. Oj, hajt. Pepperoni pizza, po Okej, okay, si pizza me Që unë, Avde? Sugjok. Pepperoni pizza. Ko pepperoni pizza? Apo që? Që aty shkruan? Avde? Ha, Fol ti pa pak me to, Avde. Me atë njerin. Qa bone vlla, a je mirë, qysh je, qysh po kalon, qysh po do për pizzat e tona, apo të pëlqejnë, a jo? Qa ka tre, apo nxena i femën, a jo? Ja, okej. Thank you. A ti puj të ndurë, s'ke puj, sa? Po une edhe une, po ta se kur e merr një person, Ah, edhe tjetri ti vjen po vet. Okej. Këllë më ditë, okej. Tash, Qa po thot? A customer is waiting inside to the restaurant, a pas ka ardhur njani këtu mrena. Një vajzë pas ka ardhur, sa e trash. Pepperoni pizza, okej. Po më do këtë shqipe sikur karakteri asaj shoqës tem shqipe, i asaj disës. Je ka litesh. Baj, ka njëherë. Para me plus mikrovela, dhe. Jep jam dhe picën. Po që pja japi me njëherë. Mos më del për para, o bro. Që ja bëjam dhe shqipe mia picën. Picën me një. Okej. A customer is waiting. Me, shko me një porosin këtu. Pepperoni pizza, dhe. Të vënë një pepperoni, dhe. Te me njëherë. Shtin atje. Se kam në pizzën, për më bët. Apo, Pas ta pas ka jopë tash, ha? Ja. Shtë dhe ti? Tash ku të pije këtë e merr edhe ti në dorë edhe une. Okej, që më lau. Jepja, Thank you. Qashtë. E shqipët e mia, nëse doni me kriju në në loj, nëse doni me kriju, bani shumë like këtë video, apo avde, në loj që shtohet. Po bëni shqipe shumë like dhe Amo, bes, në kena bo pak më ndrysh, besaj. Po na i horror që kështu diçka, mo cheese pizza po thot. Cheese pizza. Ka kështu cheese pizza ku po shkruan ne e shti në mikrovel. Cheese pizza, okej, që? Atar? Jo, mu jo, ti e paske. Jepja avde, jepja, ku thëmë jepja, jepja, jepja. Pret, Po me njerë, veç le të le të pje këtë. Shko jepja, se ty dela ne avde, ty dela të atar. Po, Okej. Thank you. Okej, shqiptë mia, puna të shku mirë për momentin, me avdien. Grab the trash bags three lefts. Meri të të bërllokit edhe mi gjujt jashtë. Orë shi të mbanone. Po, shitën banon Diloni. Ku par kujdes, por kujdes nga banonja. Që një e paske mrena dina. Me mujtë me gjithë bravo mirë i shkon avde që to. Një ku ka qëtu, unë e përma qëto qëtu. Për ma se ki një shpjesë avde. A, jashtë ku ka. Orë shi të më kështu rëshin banone. Për kujdes, për kujdes, nga... Oh, E ku du me gjujtë avde? Rshita. Që tash që ta jep pikën. Në çdo mi kopë të lyat. Throw the trash to the O, dumpster. për është banone. Që atje për mas ku ka? Okej. Shqipëria, jo mos harro e bo like video avde. Po Edhe ta. subscribe. A një të avde një zo? Po e nita. Dhe Whatever, po thot. My shift is over. Shifti jem është i përfunduar, po thot. Jemi edhe avdjes. Yes. Opa. Oh, nota e dytë. Unë e po aq këtu do smoka edhe po pi Golden Eagle. U atë po fshin mirë, o King. King i YouTube-ës. Një zëje bën se jem të hangër e smej. Alse lok polic stacion ha dhe okej, kanë raportuar që njëri ka humb avde. U zhduk. A dhe një avde? Ha? Një njëri u zhduk. Po, mu e kuptova. Që kjo është i pëtëm i avdia? Ka dalje be Dilan Çaki o po dhe ti që po kesh. E, kuku. Shqipët e mia, mirë që nuk e keni një për vetë se bëj këtë, ne. Kur ta editoj. O, zëri ma. Ja, shumë jam e gjuj kunqi, po hajde. A dhe që në jetë që kam thjenë nuk është. Jo, më nëni që është i urtë, pa, shka pan këtë. Ej, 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 ej. King është, King of Dia. Ku e kemi bërë me avde që të karakter? Ma ka ndreqën qika e tezës. Po. Po de? Po një dhe super. Take open. Avde, okej. Ha, Gjithë pisë, okej. okay. Pizza, që po shkajnë e për mare? Rri që të te. Ti është timi këvil, ti rri aty, a jap direkt, avde. Hajde. Okej, shqiptë mia, jo, shqiptë mia nuk e shene, që të që ka përmend Avdia një emër, po e bëjën e këtë. Bëhen qashtë bro se, jo që diçka mos po kam qef. Nejse. Nejse. Avdi jep ja. Po. Thank you, okej. A, Avdi? Më duti pak. A customer is waiting in the drive-thru. Pse po më bëni qështu, Avdi? Më ta pa të fik, në vende. Kam po. Po, mirë i shkon me qitë qatë efekt vëlla. Po që duhet... Aje, Arben Reqa e ka pas tonë. Pse më bëni qështu? A ve pse jam ma i mirë ja? Okej, okej, shqipët e mia. Në YouTuberët shqipët e mia, unë Avdia, kur nuk e qumë veti ma të mire. Se ko ma të mirë se na. A ke po Avdi? Po, ja, A keni në herë të thonë e më mirë se kë Avdi në video? Kur se thonë? Se ko ma të mirë ja nuk e. Po jo bro se na kejt jena shok të ngushtë. Do e heq shqipët e mia. Ajo ketë. Ma dzajnë mos ma ngë se dzahi është. Kur ta sheket video doje. Avdi kur ta sheket video Se po fol qështu. Se po fol qështu për mu. Kjetë është. Që ki me haber? A customer is waiting po dhe. Okej. Pepperoni pizza. Pepperoni Shka pizza. merre një pepperoni pizza? Unë e po rri që të një ja jap me njerë. Ose hajde jep ja ti bilet që ta dish. Ku më jop? A di që jetu bo video. Ku më jop Avdi? Pizzën ja jap atij personi që po prit. Aha. Nëse. Ai ku ti dila. Ku më jop, thash, ku? Po jep, aha. Thank you. Oh, Vëzit vërtiti dikush. What was that? Çfarë ishte ajo? I shall investigate the noise. Ma, të bësh aty. Ah, që tu me shkua. Hajde Avdi hene. Hajde hina me bismillah vlla. Çka? Au, na kojnë unë Avdi. Ha, ik mrena. Ik, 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 ik. Eh, Hisin çka ishte ajo? po? I think, What I knew I was crazy. crazy. I saw him last night. Veç ta nali që të nxenje se kjo. Okej. At last it's the end of my shift so I can leave this place. Okej. Keni në tretë. Nata tretë. Tana, shqipët e mia, keni me pa dhe një video tjetër të Diloni me një lojë që thirret dhe Cafeteria Experience, edhe ajo është një eksperiencë e fortë, horror. Po. Jo, shtini, jo, shqipët e mia, shtini në shtunën që video. Premte, në falë, premte në shtini. Ato atë tjetër në shtini në shtunën. Videon tjetër në shtini në shtunën. Në është i postit të dyjat. Ose prem, në ditë e premte. Po ose i poston dyjat me njerëz, se që ky Diloni so ka do munal me YouTube, jo sa dush. Munonu me nal, po ky djali nuk nalet, vlla, ky është i fort. Ky vazhdon mu kon vetvetja edhe bën video për juve mos m'ju lon keq. Që për shembull ka njëre kur ka kohë mundet me jau postu tri video për një ditë. Po, po, shqipët e mia. Edhe jem të mënu çdo ditë aktiv jam. A vde, e ki pjek? Po. Okej, okay, bof mirë zoj. Di sa, haj. Veç unë shqipe, ma bani hallall, shqipët e mia, që unë s'un po jam aktiv në YouTube, po me punë që bile që t'javë unë s'kum pas pushim hiq, drejtën pju kallzoj, që t'javë unë pushim s'kum pas të hiq, se jam kon edhe Krishtlindjet edhe e kum pas lluk e kum pas. Shqipët e mia, ju që Avdia i feston Krishtlindjet, se na, Avdia veç sot edhe vetë sot dy festa i kena. Kurban Bajrami edhe Bajrami. Po edhe Ramazanin që do të na qiru një muj ditë pa nal. Po jo, kështu po tham, dy festa i kena na. Ajo nuk është festa ju, një A kështu Krishtlindje. po. Po kjo është e krishterëve, ama shqipe qa me bo qështu në punë, do të me shku e që aty ku punoj unë do të me shku në normal qështu për ditë së që t'jave kum pas për ditë edhe jam kon mas dite e kum pas llug. Po. Edhe shumë bia don, shqipët e mia, me punu. Ja po, shqipët e mia, puna po më pëlqen shumë, çdo ditë e ma shumë veç po kënaqna në punë, diçish po më pëlqen o vlla, puna e mirë shumë. Nëse në fakt rroga nuk është aq aq e mirë, ama apet është sa deri dikun është apet mirë. Mo, s'bëshë shifje që video, mo? Jo be bro, se s'jam të thonë kur gjë keq unë e bro, veç jam të e kallzu që puna po më pëlqen, kur gjë ma shumë. Korrekt. Çfarë pice be po don kë? Korrekt pizza. Ah, pepperoni. Po pepperoni juve. Jepi me shtini me pepperoni në goja vde. Mere me njerë. Ama ka shtini Ja, ama s'të merë. shtini vde të Gjë. Okej, tani apo në Shqipëri. Shkoj flashlight, e? Okej. Mirë, a ke vërë kësë në vde, a kite? Yes. Mirë. Okej. Jetë. Okej. Restock the box. Do të me i rimbush këta. Unë të do shme doli jashtë, hajde dilën hajde. Pizzat. Hajde ku shokë. Okej. Qa ki more kokon? E po s'kalon femna, avde. E po s'kalon femna. Është kështu jeta. Pse? Oh, gjinoj, valla e di. Jena tu munu, shqipe, sa ma shumë me shti editime në qëtë video, Veç pak. Veç për juve. Cheese pizza. Je bëni cheese pizza, avde. Që? Pse është kjo valla, hajde, hajde me zot një se bëhet mirë. Ai punë e molle, që të kalon femna, ai mua edhe vdjes, sa na kanë, sa i kena lënë, sa na kanë lënë, po apo me vde. Po valla dhe që s'po dorëzohemi e që ku jena sot që po ku jena. Hajde me këti njërit avde, jepi për kloje. Po që shukone e muzika e no, shukone e muzika e noizit, që ku jena nalt, që ku jena larg tu prap u bo ko. Tash na bje telefoni, dikush ka më na vra. Alo, alo, ushin telefon. Okay. We have reason to believe he wants you to be his next victim. You need to hide or try to run away from the restaurant immediately. Police will be arriving soon. 40 sekundë. A po don me vrapu, a mu mshef? Ma mirë është mu vrapu, bro. Okej, më shpejt, më shpejt, më shpejt. Okej, penguin është shqipet e mia vdijen. Po ma mirë është me ikë se mu mshef, po vjen ai kush që na myt, ta na e hupim lojën, kështu që ma mirë dal me ikë mi edhe bëhet përfundimi i mirë. Papa, pun. O, ka të kef, më shkel. Pret bro se dush me shtyp, dush me majtë e jenë shtypt. Yes. Okej, a kalu me avdi ti? Ora ending u kry. Okej, shqipet e mia, kjo ke video shqipet e mia, kjo ke video e dy shqipet e mia. Nëse ka pëlqy, mos harroni bo like, subscribe avdi. Edhe komentet mira poshtë. Edhe peace out.